pse bëhet ky marshim? Marshimi bëhet për respektimin e drejtave të njerëzit, personave LGBTQ. Po gjithë kërkojmë për të drejtat tona të munguara në mënyrë që të plotësohen ato që ne na mungojnë akoma. Çfarë të drejtash sheh ti që i mungojnë komunitetit tuaj? Protokolli mjekësor të jetë falas për persona të transgjinorë. A mendoni se është një paradë mjaftueshme në vit? Mendoj se është një paradë mjaftueshme në vit. Po, pak, po duhet bërë më shumë punë anë të tjera. Për shembull, në implementimin e planit veprimi, masave, aktiviteteve që duhet marrë nga plani. Kur martoheni, a jepni llokume? Po, japim llokume. Po, njësoj është martesa për gjithë. Njësoj, okay. Nuk ndryshon. Okay. Do më thuash cili nga personazhet publik ti do dëshiroje që të ishte gay? Ka tentak çik me pastorët. Se me pastorët, sigurisht. Okay. Pastorët janë, do të janë homofob, po janë edhe gay, edhe dalin duke nxitur urrëtin ndaj komunitetit LGBT sepse gjoja prishin familja. Në çdo vend të botës ka personazhe gay, ka këngëtar, ka aktor, ka ministra, mund më mirë mund të pyesni në parlamentin shqiptar, se mund të ketë edhe aty brenda gay, por nuk e çfaqin veten e tyre. Si mund punojmë më me efikasitet një bateri? Atëre unë do të thoja që bashkimi bën fuqi, dashuria bën fuqi, po. Dhe jep sjellje. Po patëm dashuri me njëri tjetrin, normalisht bateritë janë shpërfurë. Po e kuptoj, po si mund t'i shtojmë bateritë që të rezistojnë akoma dhe më shumë? Po me sa di unë bateritë nuk shtohen, karkohen. A janë ato një përdorimshë, të ke parasysh ato si çka mund? Po pa po, nëse ke bashkëpunim me dashurinë karkohesh. Po domethën u ta puth në mikrofonin, vazhdon po, bateria. Tjetri e provoje. Oh, drit! Prite! Tani në 100%! Shi, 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 100% që nga përte! Pra në 100%! A mund të më thuash cili është armiku më i madh juaj? Frika dhe urrejtja, po, e kundërta dashurisë. Patriarkati, pa tjetër. Po, miku më i madh juaj? Dashuria. Unë kam shumë mish. Dashuria. A ka akoma shqiptar homofob? Po, pjesa më e madhe fatkeqësisht është. E jemi patria dhe patria juaj! E jemi patria dhe patria juaj! Çfarë mesazhi jepni ju me këtë paradë? Dashuro këtë duash, ji lirë, ji vetvetja, autenticiteti para gjithave. Kaq, dashuria. Shall prevail, love shall prevail. Gjithmonë. Unë thash kujt i bën ashtu që nga kamera më, po hajde re këti, shejtan, hajde. Urimin bëhe nga zemra, nga shpites, nga mëndja. Urimin nga bëhe vetës ti, me që se kënë mëndje për urim, nga bëhe një urim. Ju kur martoheni, nda një lokume, apo keni një ritual në dryshe? Po ka e kënë martesë, nuk se e martumim. Nuk është një sëj si një... Si pas qevit, po? Lokume, kush do, kush do lokume, jo, me ndohë se ishte diqka një ritual tjetër, ndo të diqka... Po se ditë lokume atë gjakë për e sërë? Po ne e kemi tradit në shqiptare. A i ku lokume, s'ke marrë veshë ka i lokume. Po unë dje për shumë e ndra lokume. Nuk është të bëmë për shëndetë. Është një dokumentar që quhet Çfarë është një femër. Unë jam mashku, si që ti pyetë vetën që a thot jesh mashku, dhe gjithë për gjithë hape dhe unë në qërë. Sa gjini kemi? Gjinia është konstrukt social, kështu që nuk ka një numër gjinish, se cili identifikohet ashtu si çdo vet. Konstrukte sociale ndryshojnë me kalimin e kohës, që do të thotë më përpara ka qenë mashkull femër, domethënë ky sistemi binar, tani dikush ndihet gender fluid, dikush është non binary. Po çfarë është gender fluid për shemb? Ose non binary. Okej, okay, non binary është dikush që nuk i përshtatet, le të themi, këtij konstruktit binar as mashkull as femër, por edhe gender fluid është që mund të ndihet, domethënë varion gjinia sipas tyre feminine, masculine. Femininity dhe masculinity është spektrum, ndryshon, asgjë nuk është e ndarë. Në një farë mënyrë unë, ti apo dikush tjetër nuk është as mashkull as femër, është diçka në mes, po them, ose asnjëra as tjetra. Jo, kjo s'është e vërtetë. Ti mund të identifikohesh si mashkull, ke drejtën të dhe ti je mashkull, nëse thua jam mashkull. Po. Dikush thotë është femër, secili e di vetë identitetin e vet.